Kandidati i AK-s për kryetar të Rahovecit, Smail Latifi, pati një lajm të mirë për vreshtarët. Ai në përmjet rjetit social Facebook, njoftoi se kompania Stone Castle do të blej rrushin e vreshtarëve. Latifi pretendon se kjo kompani e mori këtë vendim pasi mandatari për kryeministër të Kosovës, Ramush Haradinaj, arriti marveshje me pronarin Rustem Gecaj. Si pas Latifit, ujdia nuk u bë për poena politikë. Kemi dhënë kontributin për kundër gjithë këtyre situatave jo të letha në për cilat po kalojnë vreshtarët, vrejtarët, bodrumet e verës, barjerave që kanë në eksport, diskriminimit që u bëhet produsve tonë. Edhe menaxhiri i Stone Castle thotë se kompania do të blejë rrushin e vreshtarëve pas ndikimit të Haradinajt. Ndonë se si pas ti, shpesh veprojnë me rekomandimet e idete personaliteteve të ndryshme, pavarësisht përkatësive partijake, por që shërbejnë për të mirën e vreshtarëve. Cili që ka bërë një kontribut për ndikim dhe ndim në podrume, për me dalë ndim këse situatës që ka qenë, është e mirë pritër, mirë po Smail Latifi është kyqër me vonë në këto temat, këto mëse shumë të kanë gritë në zonë shoqata enologjia dhe vreshtare. Në fakt, për filimin e blerjes së rushit nga vreshtaret jashtë tokës së Stone Castle nga kjo kompani, fërmeret japin një tjetër arsye, jo ndikim të ndëkujt. Kompania si pas shoqatës së vreshtarve ka nevoj për rushin e tyre, pasi si vjet, moti i keq dëmtoj dheri në 70% vreshtat dhe ajo që kanë nuk u mjafton. E gjithë kjo, pse podrumet private, kanë hapë dyrët, përshka se nuk ka sasit mjaftushme, për këtë arsye ta nuk bëjnë zose. Po të kishë pas sasi, me sigurit do të kishim pas probleme vreshtarte. E punëtorët e Stone Castle, po kujdesin që edhe fabrika e pajisjet me të cilat punojnë të shkëlqejnë. Shkak për këtë angazhim, janë vizitat e shumta të mysafirëve.